Ulën sërish temperaturat sa do të shënoj termometri ditën e sotme. Për ditën e sotme vendi ynë do të ndikohet nga kushte atmosferike kryesisht të paqëndrueshme për shkak të masave ajrore të lagështa me origjinë jugperëndimore. Moti parashikohet fillimisht me vranësira mesatare deri të dendura, shoqëruar me resh jeshiu të erpasershme me intensitet të ulët deri mesatar në formën e shtrëngatave. Duke filluar prej orëve të mesditës, mot me kthjellime si dhe alternime vranësirash deri të dendura të cilat do të shoqërohen me resh jeshiu të dobta dhe lokale. Në relievet e larta malore të vendit, reshje dëbore me intensitet të ulët. Era do të fry me drejtim veri perëndim me jugperëndim me shpejtësi mesatare nga 1.8 metër në sekond, duke bërë që valëzimi në detet Adriatik dhe Jon të jetë i ulët i forcës 1 deri 2 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore 4 deri 11 gradë Celsius, në zonat e ulta 5 deri 17 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare 7 deri në 16 gradë Celsius.